Molière, Komedia Don Juani. 1665. Në të njëjtën kohë që vazhdon përpjeket për të shfaqur para publikut Tartufin, Molière shkruan dhe paraqet në sken komedi në prozë në 5 akte të titulluar Don Juani. Subjekti dhe figura qëndrore e kësaj komedie ishin mjaft të njohura në mesin e shekullit të 17 dhe në mënyrë të veçantë në teatrin spanjoll. Tirso de Molina e kishte uh, paraqitur në subjektin e tij këtë gjë, por dhe në teatrin francez uh, Dormioni Ville e kishin paraqitur gjithashtu. Megjithatë, Molieri arriti të krijojë një vepër krejtësisht origjinale. Së aktualizoi subjektin ose mitin e kryuar rrët figurës së Don Juanit dhe së dyti e tretoj atë në këndin komik. E së në cilin zhvilloheshin në gjarë e komedis nuk ishte thjesht konvencional. Ja shkohës dhe hapsirës, pa se disa e, ishin elemente spanyol, si për shumbull e, emrat e disa personajëve apo titu të fisni krisë. Aluzionet për jetën shoqërore frange të gjysmës së dytë të shekullit 17 ndihen gjatë gjithë komedisë. Don Juani Molieri është një vepër ku mishërimi i njeriu të paqëndrushëm në dashurinë e tij dhe që jeton vetëm për të kënaqur pasionet e tij egoiste dhe seksuale, ë por ai është në të njëjtën kohë fisniku i shturur dhe i moral i shoqërisë feudale të kohës në mënyrë të veçantë i oborit mbretëror. Ndërmjet Don Juanit, Moliri godet jetën e shturur të aristokracisë së periudës ku a i jetoj si dhe hipokrizin që karakterizon të mardhënjet shëqërore në sferat mundane, në kohën kur monarkia absolute kishtë hyrë në fazën e, e dekompozimit dhe të shpërbërisë së saj. Në këtë periudë lullëzon hipokrizia në të gjitha sferat e jetës shëqërore dhe sentimentale ajo është bërë modës, thoshte e Molieri dhe si e tillë konsiderohet tashmë si virtyt, sepse mbulon dhe fsheh gjithçka negative duke përfshirë dhe veprimet më të ulta. Aspektet tjera realiste përbëjnë skenat ku shprehen marrëdhëniet dhe pozitat për katse aristokracis, të aristokracisë, të borgjezisë dhe të shtresave të popullit. Kështu në takimit të Don Juanit me trektarin Dimanch, Moliri dëshmon për rënimin ekonomik të fisnikris parazitar dhe për pasurimin e borgjëzis, e cila me gjithë pozitën e saj ekonomike gjithmonë më të fort, e ndjen veten ende inferiore për para përfajsuesve të klasës në pushtet. Trektari Dimans ishte fare indrojtur para Don Juanit, me gjithse këj fundit i ka borgjët konsiderueshme. Don Juan jo vetëm që nuk ja paguan ato zotit Dimansh, por edhe tallët largëtohet me të duke i bërë në thojzan derin e madh që ta ul në tavolinën e tij dhe të interesohet për shëndetin e njerëzve dhe të kafshëve të shtëpisë së tregtarit. Pas kësaj ai e përcjell duarthat me shërbëtorin e vet. Ndërsa marrdhëniet e fisnikris me shtreta e ulta të popullit dalin mirë në skenën midis Don Juanit dhe Carlotës, e, Maturinës dhe Pierros gjatë një aventure të dështuar, Don Juan i rrezikon të mbytet në det dhe shpëton vetëm në sajt të ndihmës bujare të një djaloshi fshatar, Pierros. Megjithatë ai sillet me, me mosmirnjohje dhe arrogancë ndaj tij. Madje kërkon t'i marrë dhe të fejuarën dhe e qëllon edhe me pëllëm këtë djallë. Ndaj dy fshatarve, e, që të cilët janë naiv, Don Juani i stërvitur me artin e mashtrimi të vajzave dhe të grave, të regon dhe njëherë fëtyrën e ti të vërtet. A i të rejton ato përthu e se si dy kafsh të bukura, që i pëlqen e që nuk do të humbë rastin që ti ikin nga duart. Me gjitha të mund të vëmë në duke se me gjithë mënyrat e ti elegante dhe tantelat e bukura me cilët vishë, a i nuk është dhe a që i holë në artin e dashuris, sepse mjeti që përdor për të rrobyer zemrën dy fshatarëve është premtimi hipokrit për martesë. Një dëshmi tjetër për e, realitetin e kohës përbën skena e takimit të Don Juanit me një lypës. Pas nga lypsi se a i i lutë tërë ditën zotit dhe se kjo nuk ka bërë asgjë për të, Don Juanit premton ati të jap një monedhari me kusht që a i të nëm zotin, pra të malkoj. Frika e ngulitur thellë në shpirtin dhe mdyshen e lypsit të mjerë, e bëjnë atë që të refuzoj të flasë kundër zotit. Atëherë do zhuani, ja e bën duke i thënë se po e bën këtë gjë për hirtë të njerëzis. Pra, Moliri në këtë rast vënë një loj kontradikte, e, Don Juanin dhe sjell një far e le të themi një far tallje të ti me besimin ku të cilin ai lypsi varfër prap edhe pse ishte në gjendje ku ishte nuk ka hequr dorë por përkundërzi uh, ai refuzon përpara shpërblimit ose më sakt zgjedh shpërblimin e Zotit ndaj shpërblimit të njerëzit. Figura Don Juanit del mjaft e ndalikuar gjatë komedisë në tërsinë e tij i mbetet një personazh negativ, ë kryesisht për karakterin dhe veprimet e tij. Nëpërmjet tij Molieri tregoi hapur dhe gjenerimin moral dhe shpirtëror të fisnikërisë të shekullit të 17. Rënja e fisnikërisë si klas tashmë duke sheshit ajo kishte ë humbur krejtësisht prestigjin e dikurshëm kur privilegjet dhe të drejtat e saj ishin të padiskutueshme. Periuda e lavdishme kur fisnikria kalorsiake ishte krau i djathtë i mbretit në politikën e tij të fuqizimit të pushtetit mbretror dhe të shtetit, tashmë ka mbetur mbrapa. Këngës së Rolandit i kishte higur koha dhe në vend të bëmave heroike në fushën e luftimit ndodhin vetëm aventura të rëndomta dashurie. Tani fisniku parazit e kalon të kohën e ti vetëm për të kënachur dëshirat e ti të pasionit. Don Juani as si do të t'ia dinte se dashuria e tij, ashtu siç e konceptonte ai, ë shtonte numrin e viktimave fatkeqeve, përkundërazi. Ai mendonte se si u bënte nder këtyre femrave duke dashuruar si pas Qëndrimi, e, i dashuruar sipas mënyrës së tij. Qëndrimi i Molierit bëhet e, edhe më sarkatik e, në kohën kur Don Juani deklaron se duke rëmbyer dhe pushtuar zemrat e grave, a i do të njante pushtuesve të mëdhej që ka njohur historia. Pa, rënja morale dhe shpirtrore e fjesë në kriz del qartë në këto pjesë, si një rend i cilë është në fundin e ti, në, deko, në dekopozimin e ti. Gjithashtu në një sken kuptim plote, kur Don Zhuani kumendon me tjatin, Don Luisi shekht e kibirish për bërën e klasës e vetë, të cilën kuptohet ai nuk do që ta pranojë. Dhe kjo skenë është mjaft e goditur dhe e guximshme dhe përmban një kritik të fortë ndaj fisnikris sepse krahas dëgjërimit moral dhe shpirtëror nxjerr në pa arbitrajtetin e privilegjeve të kësaj klase. Ndoshta dhe të pa merituara këto privilegje. Kjo skenë të kujton momentet kulminante të komedive të Borma Shes të shkruar një shekull më vonë. Po të marrë, parasysht të rethana historike dhe shoqërore, që me siguri ky ka qënë dhe sënimi i Molierit, disa uh, momente të komedis ku Don Juan i shfaq uh, dukuri uh, pozitive, për shumë dihma që jep vëllaj të lëvirës, kur ky sulmohet uh, nga banditët, dhe mendimi Pra, këto nuk mjaftojnë për të ë për të harruar atë karakterin e tij i cili nuk është shumë pozitiv me thënë drejtën. Nëse Don Juani ka mbretësinë që të konstatojë se hipokrizia po në shoqërinë ku ai jeton, ai as i ka ndërmend ta dënoj atë të, për kundërazi. Ai është të bërë pjesë e pandare natyrës dhe sjelljes së tij dhe ai e ka përdorur atë vazhdimisht në marrëdhënien intime me gratë dhe pasi vë re e përsit e hipokrizis në jetën shëqërore, ku ajo është bërë një ves në mod, dhe përpasoj vlerësohet se vërtyt, Don Juani vendos të azgjeroj sferën e përdorimit të kësa hipokrizie. Figura e zgana relit, shërbëtorit të Don Juanit, para që të gjithashtu e në një pozit interesante dhe zë një vënd të rëndësishëm në komedi. Në shdo rast, Zganarelli dashur pa dashur luan lojën e zotë risti, për shombul në skenën me zotin Dimansh. Dhe këtu kemi të bëjmë me një ndikim negativ të fisnikut të, të shturur ndaj shërbëtorit të vetë, të cilin kërkon të apërdorë për interesat e veta. Si do qoftë që ndrimi i zganarerit ndaj Don Juanit është i qartë dhe i prerë gjatë gjithë komedis. Që në fillim, zganarerit dënon zotrinë e ti me fjalet më të rënda, dhe i thotë se ata e shërbenin nga që e kishin frikë, por dhe aqë sepse si shërbetor, a detyruar i detyruar të bindet zotërisë vetë. Me gjitha nuk ka patur mundësi si Don Juanit, për të mësuar dhe për të bërë arsyetimet të holla, po prapa i gjykon dhe dënon atë me bon sensin e ti të lindur. Zganarelli nuk krijoj as një lidhje shpirtrore me Don Juanën dhe kur zotëria e ti në në fund, ati vjen keqë vetëm për shpërblimin e shërbimeve që mbetën të papaguara. Edhe nga pikpame skenike, komedia është me shumë interes, ajo është kryeve pra e pare ma dhe Molierit të shkruar në proz dhe që shërben më shumë uh, se të tjerat uh, doktrinës klasike. Në mënyrë të veçant, njësia e vëndit është neglizhuar më shumë se të tjerat. Të her në gjarët zhvillohen herë në shtëpinë e Don Juanit, herë në buzë të detit, herë në mes të pyllit. Zhanëret, komike dhe tragike, gjithashtu, përzia dhe bashketojnë. Po kështu larmia e madhe skenave, e situatave dhe e karaktereve të personajëve, i apin kësaj komedie një gjallërit e jashtë zakonshme dhe vërtetësi jetësore. Në interpretimet e sotme të kësaj kurever për të molirit, ndesh shpesh herë dhe shtrembrime flagrante të do me thëni sësaj dhe të qëllimit autorit. Për pjeket në regjizori për ta aparacitur figurën do zhuanit si personaj simpatik, në kërkim të një vlerë absolute në dashurin e ti, janë relative për sa i përket vlerësimit të kritikës.